Mirë mbrëma të ndëruar shikues. Në seancën e radhës të Kuvendit Komunal të Ferizajt, këshilltarët miratuan propozim vendimin për heqjen e taksave të gjitha bizneseve. Kryetari Ferizajt Marem Sfarqa në këtë mbledhje propos heqjes së taksave për bizneset erdhi me dy propozime, duke i ashtuar kështu pikave trendit ditës ridestinimin e mjeteve për investime kapitale e duke hequrat për ndërtimin e xhamisë në fshatin Sojev të Ferizajt. Kuvendi Komunali Ferizajt mbajti sot seancën radhës në cilën u votuan dhe u diskutuan disa pika të renditës. Kuvendit i ushtua edhe një pik, ajo e ridestinimit të mjeteve të vitit të shkuar. Me të filluar seancën, kryetari i komunës së Ferizajt Muharrem Sfarqa kërkoi nga këshilltarët komunal mirë kuptim për heqjen nga renditës së pikës së 15, propozim vendimi për dhënien e pronës së paluajtshme të komunës në fshatin Sojev të Ferizajt me kërkesë të Këshillit të Bashkisë Islame pa procedurë të konkurimit. Ju njoftoj që në bazë të vendimit të Komitetit për Politikë dhe Financave për zhvillimin e bisedimeve paraprake, para seancës të kuvendit, me faktor relevant banor të fshatit Sojev dhe Bashkësinë Islame të komunës së Ferizajt për kërkesën e tyre rreth ndërtimit të një xhamie në fshat, unë në bazë të autorizimeve tuaja dhe të kompetencave të mia si kryetar komune, kam pas një takim pune, dje me këta faktor dhe kemi arrit me konsensus të plot që këtë pikë të rendit të ditës ta heqim nga trajtimi më tejmë në këtë seancë të kuvendit, njërë që të shtyhet për një periudhë të ardhshme. Për shkak edhe të kërkesave të tyre për zgjidhjen e çështjeve që ndërlidhen me ndërtimin e institucioneve ose të objekteve me rëndësi publike në fshatin Sojev në pronën publike. Prandaj, duke qenë në harmoni me kërkesat e tyre, ne unë i propozoj kuvendit që këtë pikë të rendit ditës ta shty për kohë të pacaktuar. Ndërkaq, plotësim të rendit ditës kemi të bëjmë edhe me pika tjera të rendit të ditës, si që është çështja që u propozua këtu, që lidhet me ridestinimin e mjeteve për investime kapitale, që kanë të bëjnë me një numër të projekteve të cilat janë në fazën fillestare të realizimit dhe nuk ka garancionet mjaftueshme që do të mund të realizohen punime që do të garantonin mjete që do të shfrytëzohen, dhe nga shkaku i rrezikshmërisë që të mos shkojnë ato si suficit, ne kemi paraparë që t'i redestinojmë një pjesë të atyre mjeteve në kategori të ndryshme ose në kodet të ndryshme buxhetore, edhe me qëllim të realizimit projekteve me rëndësi të veçantë për qytetarë. E këshilltarët komunal thanë se materialet po u sjellën të mangëta. Sipas tyre në këtë seancë është dashur që të sillet peticioni bën nga banorët e Sojevës për ndërtimin e një xhamie të re. Ata theksuan se edhe materiali për ridestinimin e mjeteve nuk ka kaluar nëpër Komitetin për Politikë dhe Financa. Pika për fshatin Sojev tek xhamia, ka qenë propozimi ynë që të formohet një komision të diskutojë me qytetarët. Me atë çka na informoi kryetari, këtu në poshë ka diskutuar vetëm me propozuesit. Sepse propozuesit ishin ata të cilët... Kryetori i fshatit ka qenë si përfaqësues i qytetarëve. Sa kom po kryetori i fshatit nëse zgaboj, është pjesë në nënshkrimit atij peticionit për, ndërsa kemi bën një peticion tjetër kundër, që është obligim me kryesuesit që ato peticione që vijnë të qytetarëve të jenë para të gjithë neve. Ne nuk i kemi këtu. Pse po ndodh kjo? Natyrisht që ne si opozitë, pasionarët e kuvendit, nuk mund ta them që s'kemi informacione. Dikush qëllimisht po i fshi këto informacione, kryesisht për qëllime politike. Pika shtesë që tani na erdh rreth ridestinimit të mjeteve dhe mjeteve të lira, që është fillim, thot, për Komitetin për Politikë dhe Financa. Kjo pikë nuk ka qenë fare në Komitetin për Politikë dhe Financa. Po na kërkonin prej neve që ne të marrim vendime për disa që është të qenë shumë e rëndësi për ridestinimet mjetë në projekte të caktuar për cilin ne nuk mund të marim vendime ato, sepse nuk është e letë. Për së cilin bërë nga neve këtu, që të thejme se ato mjetët lira që kanë betur në për projekte të qytetit, të shkojnë, të thejme në një fshat. Askush nga ne nuk është kundër qëfar do dhe investime,
apo të rrugëve të rrugicave, sidomos ku e posh atje fshatin e Zez, Grejme e Goçk, por ne dim që qyteti është policin katrahur. Është me një situatë që është ngulfat në të gjitha pikpamjet e organizimit tonë, lema në aspektin infrastrukturës. Në aspektin ligjor, ka qenë propozuar është mbi meritë dhe qytetarët në mësë Frizajt, ka qenë propozuar ndërtimi gjami në shatin në SHE për 15 vitë, që dhe në në shmizim a fashkurtur 15 vitë. Dhe një më është një prasë një procedur pikat me qenë pangë më serios, se si ndërtojnë një objekt fetar për 15 vitë. Ashtë më te për kolegje i dalën të aspektin dhe një safat gjatë, 6 muaj para përfundimit të mandatit kuvendit. Pandaj edhe njerë, kevin pa mungesën e seriositetit e ekzekutivit për pikat e të ajo i procedur. Duke mos përvarë për vas, edhe interesin e qytetarëve, të këtë rast të fshatit të SHE, sikur se nuk kam marrë fare për bazë asnjëherë interesat, ose nuk kam pyetur asnjëherë qytetarët, lidhje me dhënë punave që janë bërë deri më tani, varësisht për çka ata janë destinuar. Por janë dhënë kryesisht për qëtësimin e interesave të grupeve saktuara, por jo atë qytetarëve që jetojnë në ato lokalitet. Pika tjetër është tek bartja e mjeteve, nuk është proceduar në Komitetin për Politikë dhe Financë. Meqenëse nuk është proceduar, nuk është trajtuar. Dhe nuk është arsituar nga ekzekutivi në mënyrë më të detajuar se si pastaj në miu qas kuptimin e tyre bartjeve, parimisht të ne jemi për investime, por të investime atyre të tjenë të arsituashme në vendin ku bëndë të investime dhe kohën pastaj kur janë duke u bërë. Kryetari i Verizajt, Muarrem Sfarqa, propozoi gjithashtu që të merret vendim për heqjen e taksave komunale për gjitha bizneset. Po ashtu, sot takon në pikës së 17 rendit të ditës, ne kemi marrë kërkesa nga një numër i afarisëve për zvoglimin nëse heqjen e taksave, por me gjithatë për të mos t'i vënë në pozitë të pabarabartë bizneset e komunës së Ferizajt, unë propozoj që në parim të merret vendimi për heqjen e taksave në komunën e Ferizajt. Por këshilltar komunal të opozitës e opozitës ndan mendime të ndryshme sa i përket heqjes së taksave për bizneset. Shumica nga ata votuan pro këtij propozimi të ekzekutivit, por disa nga ata kërkuan që të shqurtohet më gjatë ose ky vendim të jetë për një kohë të gjatë. Propozimi në komitetin që kaloi që të zvoglohet vetëm për një pjesë të bizneseve këmbimorëve dhe ato nën presionin e tyre sepse ato kishin bërë kërkesë se nuk mund t'i paguajmë ato taksa. Dhe tash e tha shefi grupit, kryetari i komunës e përgëzoi që ka kuptuar më në fund se bizneset në komunën tonë duhet të afarojnë pa këtë takë sepse është vetëm garkisë për ta dhe as pak ose thuj se minimalisht e fuqizon buxhetin e komunës tonë. Prandaj është e moralshme të thuhet se me propozimin e Partisë Demokratike në komitet, unë u binda që të heqmi të propozoj dhe të rheqi propozimin tem që e keni ju dhe të rikthehet një propozim krejt i ri që li ka të bëj me heqin e taksave. Pra, këj propozim i joni, tashme e kuptoj edhe kryetari dhe propozoj dhe ne do të votojmë që absolutisht këj vëndin të mirët dhe në komunën tonë mos ketë fare taksa për bizneset tonë. Propozimi i ekzekutivit ke shumë i qartë të hiqet taksa për ushtrimin e veprimtarisë së biznesit. Tani këtu ne kemi fillu edhe me diskutu edhe cilat veprimtari do të ndalën. Më nuk e besoj ne si kuvend që kemi një drejt të tilë që të ndalën. Po të kishëm një drejt të tilë, sigurisht se do të diskutonim këtë çështje, sepse edhe ne e dim që ato kazino, ato që çfarë punojnë, edhe sigurisht se shumë prej neve nuk dëshirojmë që t'i shohëm, por e drejta jo në është aja që t'ja ullëm një taksë, ose t'ja rrisëm një taksë, t'ju një biznesa dhe këtë e kemi shfrytzu. Në këtë moment, ekzekutivi ka ardhë me një propozim që të lirohen nga taksat për ushtrimin e veprimtarisë biznesit. Dhe ne si grupë parlamentar kemi vendosë që ta përkrahëm këtë propozim. Loja me taksa, këtanëm në Komitetin për Politikë dhe Financa, është të ndishme se shumë senzitive për një subjekt politik ose për një pushtet, përse në pretendon me qenë pjesë, akoma pjesë e pushtetit, ose subjekt tjera politike që dojnë të jenë pjesë e pushtetit në ta. Me qenë se jemi dy seansa pas para përfundimit të mandatit, me propozu mjek taksat kretë, prapë nuk është seriose.
Nuk është serioze, sepse 4 vite ti e ke argatuar ato taksa. Tani më cilësohet komplet cilësohet si çështje e fushatës politike për të kalkuluar pasaj edhe me elementin votë. Na subjekt politik na nuk mundem me përcaktuar vendimarrjen, por ana jemi për bizneset që afrojnë komunën e Ferizajt. Nëse i hiqen atëherë, uroj përshtitit të arshëm që të afrojnë në mënyrë sa më të mirë të mëshme, duke i bojt të bojnë interesin e subjektet që afrojnë këtë. Do të nëse është pajtimi të kuventin bjek, naturisht të në bjek, për letatin qëtëtarë, se e këtë formë bëtë për qështje ma shumë elektoralit për tive që janë në pushtet. Edhe nëse jeni të pajtimit, e kishmi afatizu, ta morën vendim, hiqen toksa për biznesë, nëse kemi drejt në i për 10 vite, atëherë felon për 10 vite. Nëse jeni të pajtimit, po jo vetëm deklarativisht të hiqen toksa. Të thotë, kërkesa ime është shumë e qorë, që nëse votojmë për mu heqë toksat, të votojmë me një afat të caktuar. Po them 10 vite, po mundet edhe ma të i për. Në seancën e sot me të kuvendit komunal të Ferizajt u votua edhe për një varg propozim vendimisht të tjera me interes për qytetarët. U përkujtua dëshmori u QK-s Bilal Shalan për vjetorin e 19 të rënjas në varezat e dëshmorve në Ferizaj, aty ku edhe u bën homazhe, u shprek konsiderate thellë për jetën dhe sakrificën e këtij dëshmori, emrin e cilit me ndere mban edhe shkolla e fshatit Lëshkovare të Ferizajt. Në 19 vjetorin e rënjes heroike u përkujtua dëshmori kombit Bilal Shala. Në varezat e dëshmorve të komunës së Ferizajt, aty ku përjetësisht pushon Bilal Shala, u bën homazhe. Se a ishte luftëtari vërtet dhe njeri me virtytet larta, e tha ish zëvëndës komandanti zonës operative të nëredimës Imri Lazi. A i theksoj se përherë duhet kujtuar sakrifica sublime e dëshmorve. Është sot një ndjenjë veçantë, nëse përkujtojmë dëshmorin Bilal Shala, një arsimtar i cili unë e ndje pak edhe ma afër nga se unë e kam punu të njëtë në shkollë. Shkolla ishë për parimin Lëshkovare, tani që e mbanë edhe me krenari kjo shkollë emrin e Bilal Shalës. Dhe ne gjithmonë e përkujtojmë sakrificën e popullit, sakrificën e gjitha shtresave të vendit tonë, po mbi gjitha edhe sakrificën e ushtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës, dëshmorëve që kanë ra në forma të ndryshme, po që kanë justifikuar sot edhe pavarësinë e Republikës së Kosovës. Prandaj është një ndjenjë që ne duhet, jo vetëm ne si jemi bashkë veprimtarë, ta respektojmë, po besojt që duhet të respektojmë të gjitha shtresat e qytetarëve tonë. Dhe një gjë atill, me sa përshëm Ferizaj ka sanë të bëhet një tradit, që për çdo njëri në spaku të vim, familjarët, shokët, miqtë e ngushtë, edhe me një qëndrim para gjithë dëshmorëve të respektojmë ata. Edhe vllai i dëshmorit Bilal Shala tha se më përvjetore, shpërfaqet dhimbja por theksoi se janë krenarë që patën familjarë që nuk kursyen as jetën për çlirimin atë dheut. Kjo ditë sigurisht është një ditë e veçantë, për arsye se na rikujton të kaluar, na rikujton ditët që ishin më të vështira, pra për popullin shqiptar, edhe për ne si familje, pasi që është një ditë në të cilën pra me 29 gosht, bje dëshmor, vlau jënë Bilal Shala. Përëndaj, edhe na rikujton një dit të dhëmshme, por edhe dit krenari e një kosisht. Por Shala tha se shteti nuk kundërtua ashtu si që u prejt nga gjithë se cili. Në përgjithsi, ne si familjar, jemi dhe ridikon të knaqër, por gjithësëse ka pas mundësi që Kosova tjetë edhe ma mirë sa që ashtë. Pra shpresojmë se në të ardhmen do të bëhet më mirë dhe amaneti i dëshmorëve do të ndërtohet në tërësi. Në varrin e dëshmorit të UQK-s Bilal Shala janë vendosur edhe lule. Investimet në infrastrukturën rrugore të qytetit të Ferizajt po shihen si parakusht për fillimin e investimeve në projektet strategjike. Kështu kanë bërë të ditur sot drejtuesit e pushtetit të Ferizajt me rastin e nisjes realizimit të projektit të asfaltimit të 50 rrugëve në pjesën juglindore të qytetit. Me këtë rast banorët folën për këtë projekti cilin mas dukshme do të ndikojnë përmirësimin e kushteve të jetesës,
ndërsa kreu i Ferizajt Muharrem Sfarqa tha se me asfaltimin e këtyre rrugëve në këto pjesë po përmbyllet njëri ndër projektet më madhor në komunën e Ferizajt. Komuna e Ferizajt ka nisë projektin në asfaltimit të 50 rrugëve në pjesën juglindore të qytetit. Ky projekt ka nisë sot me fillimin e punimeve në asfaltimin e rrugës Mufail Zariqi, për të cilën banorët kanë thënë se me këtë edhe po përfundon kompletimi i infrastrukturës në këtë pjesë. Na jemi një logje e vogël, ju e madhe me shtëpi shumë, po ndërtimi rrugës, po ja një filloj prej kanalizimit që janë krypakmarë, që janë në kushtet mira, ujësielësi, ndryqimi, po këto të para po komunë kryetore dhe gjithë, për mua asfaltu, kjo është një emërim shumë për neve për logjën tunë. Dhe me shtrumin asfaltit, ndoshta tashmën edhe trotuare, shka po didhën, me mundësit e veta, kjo është një shpëtim për neve. Edhe unë po flasë në cilësine kësoj logje, na falenderojmë kryetarin, që ka bon, e ka shprej këtë dëshirë që të na nërish një infrastrukturë sa më të mirë për jetën e fëmijëve tonë, e falenderoj shumë. Në anën tjetër, kreu i Ferizajt Muharrem Sfarqa me këtë rast ka bërë të ditur se komuna ka nisë jetësimin e një projekti kapital me rëndësi për banorët e kësaj pjese. Projekti parasheh asfaltimin e 50 rrugëve me një gjatësi prej afro 7 kilometrave, të cilat komunës do t'i kushtojnë 500.000 euro. Po këtu jemi në rrugën Mufail Zariqi, e cila gjendet në pjesën juglindore të qytetit të Ferizajt, me cilin fillim ne po fillojmë realizimin e asfaltimit të rrëth 50 rrugëve në këtë pjesë të qytetit, përshka këse ne kemi ndarë qytetin në 4 lotë, dhe më thonë dhe kjo është pjesa e fundit e cila po fillon, në të cilin dhe të realizohet kë projekt i cili ka një gjatësi prej rrëth 7 kilometrash dhe një shumë të investimeve rrëth 500.000 euro. Dhe më thonë është një projekt që mund quhet grandios sa i takon rregullimit të infrastrukturës rrugore për qytetin në një pjesë të qytetit i cili ka pas nevojë për ndërhyrjen e pushtetit dhe për investime. Unë besoj që me këtë ne do të përmbyllim ciklin e investimeve edhe në qytet dhe do të bëjmë një baraspesh të investimeve që mund të jetë e krahasueshme me ato të viseve rurale. Unë jam shumë i sigurt që tashmë qyteti po pson një ndryshim shumë pozitiv dhe po kompletohet me tërë infrastrukturën, jo vetëm rrugore, por edhe atë përcjellëse, dhe po realizojmë synimin qytetar që të kemi kushte më të mira për jetesë. Ky projekt i cili po synon vendosjen e një baraspeshe investive me pjesë të tjera të komunës, përfundimisht jep mundësi komunës që të kalojë në investime të tjera me karakter strategjik. Kryetari Sfarqa theksoi nevojën e përmbushjes e këtij projekti, si parakurs që gjatë viteve të tjera fokusi të orientohet në projektet me karakter strategjik që nuk janë të pakta. Gjithsesi ne kemi identifikuar tashmë projektet strategjike të cilat do të mbesin për të realizuar për të ardhmen. Në një kohë kur komuna e Ferizajt po pson zhvillimin ekonomik më të hafshëm jo vetëm në historinë e vet, por edhe në raport me komunat e zhvilluara të Kosovës. Dhe besoj që projektet që do të mbesin për të realizuar ndërlidhen me trajtimin e kurullës, trajtimin e ujrave të zeza, zgjidhjen e problemit spitalit, fillimin e punimeve për ndërtimin e një stadiumi futbolistik si pas standardeve të asociacioneve ndërkombëtare të futbolit, si që janë UEFA dhe FIFA, por edhe zgjidhjen e problemit të ujit të pijes dhe ati industrial, për cilin Ferizaj sigurisht që do të jetë një qytet konkurent, madje për vetë Prishtinën dhe Shkupin. Asfaltimi i të gjitha rrugëve në qytet është bërë në kuadër të projektit të ndarë në 4 lote, tri prej të cilave tashmë janë përmbushur, ndërsa ky i fundit në këtë pjesë pritet të realizohet shumë shpejt brenda kësaj periudhe kohore. Janë rihapur tregjet e kafshëve për fshirë dhe ata në Ferizaj, kjo që gjithë fermerve dhe qytetarve të mundësohet tregtimi lirë i kafshëve gjatë kohës së festës Kurban Bajramit. Për më tepër, Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë mbylljen e tregjeve pati bërë si mas preventive për parandalimin e përhapjes së smundjes gungore të lëkurës të kafshët e lloj të gjedhit.
Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë ka shfuqizuar vendimin për mbylljen e tregjeve të kafshëve në gjitha komunat e Kosovës, përfshirë edhe Ferizajin, i cili është marrë sipas preventive për parandalimin e përhapjes së smundjes gungore të lëkurës të kafshëve të llojit të gjedhit. Sipas komunikatës së Agjencisë e Ushqimit dhe Veterinarisë, me mbylljen e fushatës së vaksinimit masiv gjitha kafshëve të llojit të gjedhit, e cila ka zgjatur për një muaj, kanë vendosur të rihapin tregjet dhe ta heqin masën e ndalimit të lëvizjes së kafshëve. Kryeshefi ekzekutiv i kësaj agjencie, bazuar në këtë rekomandim, ka nxjerrë vendim për shfuqizimin e menjëhershëm të pikave të vendimit paraprak, me cilin lejohet hapja dhe funksionimi tregjeve të kafshëve në gjithë territorin e Kosovës. Kjo për të mundësuar në të njëjtën kohë gjithë fermerve dhe qytetarve tregtim të lirë të kafshëve gjatë kohës së festës së Kurban Bajramit, thuhet mëtej në komunikatën e Agjencisë Ushqimit dhe Veterinarisë. Të ndëruar shikues, kaq për këto fakte, plus unë ju falenderoj që na keni ndjekur dhe miru pafshim.